Të nderuar teleshikues, për shëndetit do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita TV. Pa humbur kohë, ju njohim me zhvillimet e ditës. Vendyn prej disa ditësh është përfshirë nga moti I keq për shkak të reshjeve të dendura duke shkaktuar edhe përmbytje në disa zona. Ndonëse reshjet përgjatë ditës së djeshme kanë qenë intensive gjatë natës, pati një lehtësim të situatës, shkaqoi që niveli I ujit në lumin Vjos të shënonte një rënje. Po ashtu bëhet e ditur se dhe lumi Drin është rikthyer në shtrat. Ndërkohë që në Fushë-Krujë është rritur niveli I ujit në fshatin Murqi, ndërsa mësohet se rreth 20 banesa janë të rrethuara nga uji. Shkodra dhe Lezhë janë zgjuar më të qeta ditën e sotme. Pas rreshjeve të shumta që pushtuan vendin për disa ditë me radhë, tetet në vend duket se po marrin veten. Rreshtjet e dherave ende vijojnë në këto qytete, ndërsa në Fushë-Krujë mësohet se banesat janë në ujë. Ndërkohë lumi Drin është kthyer në shtratin e vet, ndërsa në lumin Vjos janë ulur prurjet. Pjesa parë e ditës paraqitet me vranësira të shpeshta dhe rreshje të pakta shiu e dobore. Her pas here do të kemi dhe pauzë rreshjeve në vendin ton. Parashikohet që në pjesën e dytë të ditës të mbetemi në të njëjtat kushte atmosferike. Nga parashikimet e meteorologjike, thuhet se deri në 11 janar do të ketë reshje intensive të shiut. Reshjet e dendura të shiut gjatë ditëve të fundit kanë sjellë probleme kryesisht në Shkodër, Durrës, Lezhë dhe Vlorë. Shiu ka sjellë përmbytje në shumë zona të Bulqizës, ndërsa si pasojë moti të keq, ka ndodhur shemje masive të rrugëve në Lezhë. Ndërkohë që në Fushë-Krujë është rritur niveli I ujit në fshatin Muriqan, ndërsa mësohet se rreth 20 banesa janë të rrethuara nga uji. Në disa prej këtyre banesave, uji ka depërtuar brenda duke I mbytur. Situata në Korçë është drejt normalizimit, ndërsa në lumen e Devollit ka filluar të ulet niveli I prurjeve të ujit. Prej ditësh moti ka qenë I paqëndrueshëm duke sjellë përmbytje, rrëshkitje dherash, dalje të lumeve nga shtrati dhe izolim total të disa fshatrave. Kryeministri Edi Rama është shprehur nga fieri se së shpeti do të nis puna për ndërtimin e spitalit që u premtua nga Erdoani. Teksa ndodhej së bashku me ministren e Shëndetësisë Ogerta Manastirliun, Rama u shpreh se qeveria turke ka dhënë 3 muaj kohë për ndërtimin e spitalit në fier që do të ketë personel turk. Kryeministri I vendit Edi Rama I kërkoi kryetarit të bashkisë së Fierit që në mënyrë urgjente të përcaktojë një vend domethënës për spitalin rajonal të Fierit. Rama ndodhi në Fier në një takim bashkë me ministren e Shëndetësisë, ku informoi se të hënën vinë njerëzit e ngarkuar për këtë punë nga Turqia dhe se spitali do të ndërtohet për 3 muaj. Të përcaktojmë një vend domethënës për spitalin rajonal të Fierit. Nuk është vetëm ndërtim, është dhe transferim teknologjie, është dhe transferim dije, sepse për një periudhë kohë do të administrohet nga burimet njerëzore të sistemit shëndetësor të Republikës Turqisë. Do të jetë spital publik, do të jetë spital pjesë e rrjetit të spitaleve publike të Republikës Shqipërisë, do të shërbej me të njëjtat standarde në aspektin financiar, pra nuk do ketë asnjë ngarkesë për qytetarët, do tjetë shërbim falas, si që është në gjithë spitalet sot publike, dhe për një periudhë kohë, do të bëhet në këtë formë deri kur të transferohet komplet nga pikpamja e menaxhimit dhe nga pikpamja e drejtimit pavione tek mjekët dhe administratorët tam. Ndërtimi I spitalit rajonal të Fierit është një prej marrëveshjeve që u firmosën në Ankara gjatë vizitës dytitore që Kryeministri Rama zhvilloi në Turqi. Ministri I Mbrojtjes Niko Peleshi ka folur për mediat nga Shkodra ku ndodhet për të parë nga afër situatën dhe angazhimin e strukturave për përmbytjet dhe reshjet. Peleshi tha se ka një rënje të nivelit të ujërave me disa centimetra dhe shprehu optimizëm për një përmirësim të situatës. Ai deklaroi se ka një rritje të gatishmërisë së forcave të armatosura dhe gjithë institucioneve të kësa foli për disa evakuime në Lezhë dhe Shkodër. Ministri I Mbrojtjes Niko Peleshi monitoroi nga afër situatën e shkaktuar nga përmbytjet në Kallmet të Lezhës dhe më pas në Obotën në Shkodrës. Ndërkohë që reshjet pritet të shtohen nesër e pas nesër, ministri tha se do të bëjmë të pamundurën për të evituar përmbytjet në Shkodër e në fushën e Bushatit.
Ka marrë një informacion që në bot, njësi administrativa në të malit, sa i përket sipërfaqes nuk kemi të reqet ujrave, sepse tillë është natyra, ju e dini, jemi në një sipërfaqe në nivel, por është pozitive që kemi një ullje të lehtë të nivelit, disa centimetra, dhe era që po fryn, po e përshpejton çuarjen e ujrave drejt detit. Kemi gjithashtu një pozitivit tjetër për sa i përket reshjeve, siç e shikoni, nuk ka reshje në gjithë vendit. Kjo ka bërë për shembull që në situata në Lezhë, siç e komunikuam dhe pak më parë, tjetë shumë e përmirësuar, por këtu do të shkoj disi më nga dalë drejt përmirësimit. E rëndësishme është që të mos kemi përmbytje në Shkodër, në fushën e Bushatit, dhe gjasat janë që nuk që do të arrim të ta evitojmë, për shkak se pavarësisht reshjet do të shtohen sot pas dite, nesër dhe sidomos pas nesër në datën 11. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi nënvizoi se po bëhet një menaxhim shumë i mirë i kaskadës. Në Keshit dhe niveli dje edhe me Ministrën e Infrastrukturës dhe të Energjisë, kem patur një komunikim intensiv, po menaxhohet mirë kaskada. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi në komunikimin e përditshëm se në 24 orë vendin ka regjistruar 3 viktima nga COVID-19, ku bëhet fjalë për një qytetar nga Kavaja, një qytetar nga Shkodra dhe një qytetar nga Elbasani. Ndërkohë është raportuar dhe një numër rekord testimesh të kryera, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv 655 qytetarë. Ndërsa lidhur me situatën në 4 spitalet COVID u konfirmuan se po trajtohen 273 pacientë. 28 janë në terapi intensive, ndërsa 6 pacientë janë të intubuar. Tre qytetarë të infektuar nuk kanë mundur ta fitojnë betejën me virusin gjatë 24 orëve të fundit, duke bërë që numri total i viktimave që nga fillimi i epidemisë të shkojë tashmë në 1233 në vendin tonë. Bëhet fjalë për një qytetar nga Kavaja, një qytetar nga Shkodra dhe një qytetar nga Elbasani të moshave 68 deri në 80 vjeç. Ndërkohë raportohet për një tjetër shifër rekord të testimeve të kryera në 24 orë, ku rezulton se 4499 persona të dyshuar në virusin COVID-19 janë testuar dhe nga këta kanë rezultuar pozitiv 655 qytetarë. Vatrat e infeksionit në këto 24 orë kanë qenë Tirana, e cila ka regjistruar 247 raste të reja pozitive. Durrësi me 46 raste, Flora me 39 raste, Fieri me 35 raste, Lushnja me 29 raste, Lezhë me 26 raste dhe Elbasani me 24 raste. Ministria e Shëndetësisë konfirmoi se situata në 4 spitalet COVID vijon e qëndrueshme, ku aktualisht po marrin trajtim 273 pacientë. Mësohet se 28 pacientë janë në terapi intensive, ndërsa 6 të tjerë janë të intubuar. Në 24 orët e fundit rezultojnë të shëruar plotësisht nga virusi 356 qytetarë, duke çuar kështu numrin në total të shëruarve në 37.327 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë Shqipëria numëron aktualisht 24.473 vatra aktive të virusit COVID-19, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 63.033. Ndërkohë, autoritetet shëndetësore në Kosovë njoftuan në komunikimin e përditshëm se në 24 orë janë regjistruar 7 viktima nga COVID-19, si dhe 259 raste të reja pozitive. Ndërsa të shëruar plotësisht nga virusi kanë rezultuar 613 qytetarë. Kosova ka regjistruar 7 humbje jeti si pasojë e COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, duke çuar kështu numrin total të viktimave që nga fillimi i pandemisë në 1375. Bëhet fjalë për një qytetar nga Ferizaj, një qytetar nga Gjakova, një qytetar nga Peja, një qytetar nga Prishtina, një qytetar nga Rahoveci, një qytetar nga Suhareka dhe një qytetar nga Vushtria të moshave 52 deri në 82 vjeç. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 1531 persona të dyshuar të infektuar dhe kanë rezultuar mbartës të virusit 259 qytetarë. Vatrat e infeksionit në këto 24 orë kanë qenë komuna e Prishtinës, e cila ka regjistruar 78 raste të reja pozitive. Podujeva me 31 raste,
Ferizaj, Gjakova, Gjilani, Mitrovica dhe Suhareka me nga 12 raste. Gjatë 24 orëve të fundit rezultojnë të shëruar plotësisht nga virusi edhe 613 pacient, duke bërë që numri totalit të shëruarve deri më tani të shkojë në 45613. Ndërko Kosova numëron në total 53523 raste pozitive me COVID-19, dërsa vatra aktive të virusit janë aktualisht 6535. Autoritetet shëndetësore në Zvicër kanë njoftuar së fundmi se kanë regjistruar 88 raste të koronavirusit të ri të mutuar nga Britania e Madhe dhe Afrika e Jugut. Bëhet me dije se deri më tani rastet janë shfaqur në 11 kantone. Konkretisht kantonet më të prekura janë ai i Bernës dhe të Vaudit me nga 18 raste secili, Gjeneva me 16 raste dhe Zyrihu me 13 raste. Por një rast i ri është konfirmuar për herë të parë dhe në kantonin Solothurn sipas zyrës federale të shëndetit publik. Të prekur kanë qenë gjithashtu dhe kantoni Ticinos, i Vaselit, Baselit, Gallenit dhe Principata e Liechtensteinit. Autoritetet shëndetësore të mërkurën kishin raportuar 37 infeksione të konfirmuara me mutacione të virusit të ri dhe 28 të martën, ndërkohë që virusi nga Afrika e Jugut u konfirmua për herë të parë në Ticino më 1 janar. Rreth 50 klandestin nga vendet në konflikt u shpëtuan mbrëmjen e 8 janarit 2021, pasi qëndruan për rreth 3 ore në det të hapur në tentativë për të kaluar ilegalisht me gomone drejt Italisë me një grup trafikantësh. Mjeti lundrues mbeti i bllokuar për disa orë në grykderdhjen e Vjosës, ku ndërhy nga forcat shqiptare që sipas burimeve u njoftuan përmesje telefonate se po rrezikoheshin të mbyteshin në kushtet kur forcat e detit ishin deri në 5 ball. Emigrantët nga Siria që u shpëtuan mbrëmjen e djeshme në Vlorë nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë, 15 sirian mes tyre fëmijë dhe gra, të cilët kishin se destinacion Italinë, u gjendën në një situatë tepër të vështirë. Gomonja me të cilën ishin duke lodruar u ça, duke bërë që personat që ishin atë të qëndronin për më shumë se 3 orë në qiell të hapur dhe pas një shpresë. Salla operative Fier dhe Vlorë mori një telefonat nga një person i huaj se në derdhi të lumit Vjosë ishte një gomone që po mbytej. Në sallën e policisë Vlorë personi ka kërkuar ndim, gomonja po mbytet ndim. Për këtë u njoftua qendra ndër institucionale operacionale detare për të dërguar rojen bregdetare nga Sazani në drejtim të derdhjes së Vjosës. Menjëherë sa po bëi mundur shpëtimi i tyre, ata janë transportuar në spitale për të marrë mjekimin e duhur. 16 persona morën menjëherë ndim të specializuar në spitalin rajonal të Vlorës, ndërsa 9 burra dhe gra u nisën drejt spitalit të Traumës, me syri 3 fëmijë në moshën 10 vjeçare. Pjesa tjetër e tyre gjendet në korridorit të drejtorisë vendore të policisë. Një prej tyre ka dëshmuar se kanë paguar para në mënyrë që të shkonin drejt vendeve të Europës, kryesisht drejt Italisë. Ende nuk ka asnjë person të shoqëruar, cilët mund të ketë organizuar këtë trafikim të klandestinëve. Ndërkohë që strukturat hetimore të drejtorisë vendore të policisë Vlorë dhe ato të policisë kufitare në drejtimin e prokurorisë po vijojnë veprimet për zbardhjen e plotë të kësaj tentative për kontrabandim të emigrantëve në rrugë detare dhe fënjen para drejtësisë të personave përgjegjës. Partia për drejtësi, integrim dhe unitet ka reaguar pas vizitës së ditës së djeshme të Kryeministrit Edi Rama në Greqi. Në një deklaratë për shtyp PD-ju shprehet se nuk ka asnjë transparencë nga takimet me Kryeministrin në Greqi, ndërsa e konsideron heshtjen e kreut të qeverisë një kthim shpine ndaj interesit kombëtar. Partia për drejtësi, integrim dhe unitet ka reaguar pas vizitës së ditës së djeshme të Kryeministrit Rama në Greqi. Në deklaratën e bërë nga PD-ju ja thuhet se përkundër përpjekjes së mediave afër Kryeministrit Edi Rama për të krijuar idenë e një roli ndërmjetës të times së Greqisë dhe Turqisë, në sytë shqiptarëve mbeten fakte kokforta, si për treguar se nuk influencohet nga pritja protokollare dhe misia e Edi Ramës me presidentin Erdogan. La Greke në të njëjtën ditë dorëzoi në parlament ligjin për
shoqërimin e detit territorial në Jon me 12 milje. Kreu i qeverisë shqiptare shkon në takim për të cilat i jepet informacion zyrtar kryesisht nga pala greke, ndërkohë që Rama flet për ndjesinë e tij personale nga takimet. Sipas PDU-s, një arrogancë e tillë kreu të qeverisë son, një megalomani servile, nuk fshi gjëra të mira. PDU-ja do të vijojë të denoncojë këtë prapakthehu të qeverisë son, të kreut të saj, këtë kthim shpine ndaj interesit ton kombëtar, pavarësisht se kjo po tentohet, kamuflohet me kinse një rol mesazh përcjellës të Ramës midis Turqisë dhe Greqisë. Projekt ligji i cili rrit kufin të territorit me shtrirje nga 6 në 12 milje detare në detin jon ka shkuar tashmë në parlamentin e Greqisë. Ai do diskutohet në komision dhe më 19 janar do të votohet në seancë. Projekt ligji vjen pas marrëveshjes së Greqi-Itali për përcaktimin e zonës detare në detin jon. Burimet diplomatike greke flasin për zjerimin e territorit sovran grek pas shumë vitesh në kuadrin e viteve dhe zbatimit të së drejtës ndërkombëtare. Ka shkuar në parlamentin grek projekt ligji për zjerimin e jonit me 12 milje. Data e shqyrtimit sipas programit të publikuar janë me 12 janar, diskutimi i parë në komision për çështjen e jashtme dhe të mbrojtjes, në 15 ridiskutim nëse shfaqet e nevojshme dhe në 19 seanca plenare. Sa i përket përmbajtjes së projekt ligjit, në nenin e parë përfshihet sfera e zbatimit. Projekt ligji referohet rajonit etar në zonën veriore të periferisë së ishujve të jonit, deri në kepin Tenaro, duke bërë të qartë se zona e mosipërme përfshin rreptësisht brigjet toksore, ishuj dhe daljet e shkëmbive të territorit grek, siç parashikon e drejta e detit, neni 121. Në paragrafin e dytë të nenit të parë, përcaktohet via e matjes së zonës bregdetare sipas vijës natyrore, siç parashikohet në dekret presidencial. Neni i tretë referohet në zjerimin e zonës përkatëse me 12 milje. Në nenin e katërt theksohet se do të lejohet përkohësisht peshkimi nga anijet e Bashkimit Evropian në zonën nga 6 milje deri në 12 milje. Projekt ligji mbyllet me nenin 5, u theksohet se ligji do të hyjë në fuqi pas publikimit në fletorin zyrtare. Projekt ligji vjen pas marrëveshjes Greqi-Itali për përcaktimin e zonës detare në Jon. Burimet diplomatike bëjnë fjalë për një zjerim të territorit sovran grek pas shumë vitesh në kuadër të zbatimit të së drejtës ndërkombëtare. Kryetari i kuvendit grek Tasulas ka kërkuar që çdo deputet të votojë me zë për të siguruar miratimin e plot. Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim ka kujtuar marrjen e detyrës si përfaqësuese e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Kim ka publikuar betimin e saj në rrjetet sociale ku ka treguar se ky betim është bërë me dorën mbi një bibël të shkruar nga nëna e saj. Kim u emërua si përfaqësuese e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri nga presidenti Donald Trump në qershor të vitit 2019. Ambasadori amerikane në Tiranë Yuri Kim ka kujtuar sot marrjen e detyrës si përfaqësuese e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Duke publikuar betimin e saj, ajo ka treguar se ky betim është bërë me dorën mbi një bibël të shkruar nga nëna e saj. Një vit më parë, në pranim të miqve dhe familjes, me dorën mbi një bibël të nënshkruar nga nëna ime, u betova se do të mbështes, mbroj Kushtetutën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundër të gjithë armiqve të huaj, të brendshëm, por nënpunësit publik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Betimi në shërbimit është i shenjtë, shkruan ambasadorja Yuri Kim. Gjatë fjalës së saj, ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri tha se vendi i saj do të jetë gjithmonë në krah të Shqipërisë. Jam nderuar që presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës më ka dërguar si përfaqësuese të SBA-ve në Republikën e Shqipërisë. Pak vende mike dhe aleate kanë planuar paralajmërime dhe shqetësimet e SBA-ve për luftë. Pak aleat kanë qenë besnik, por pak partner janë gati të mbështesin SBA-n. Nuk u mund të jetë mundur që dy kombe si SBA-ja dhe Shqipëria të kenë zgjedhur të jenë kombe djallëzore. Ne jemi gjithashtu vendi shqiponjave, jemi krenar të fortë dhe të pavarur dhe do të luftojmë për këto vlera. Si ambasadore që do të siguroj që SBA-ja dhe Shqipëria të ecin përpara, ne do të bashkëpunojmë dhe do të sigurojmë që të gjitha mundësitë të fitojnë në fund, shprehet ambasadorja Yuri Kim. Më 15 janar do të zhvillohet seanca e parë për dosjen 184 në Dibër. Bëhet e ditur se të pandehur janë marrë 4 persona. Robert Aga, i shefi policisë në vitin 2016, Drini Gjeci, i shkreu arsimit, Nuri Meda, zyrtar në njësinë administrative Tomin,
si dhe Hasan Hotin nga njësia administrative lur. Dosja 184 konsiston në shitblerjen e votave që dyshohet se kanë ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve lokale në Dibër në vitin 2016. Prokuria e Dibërës ka dërguar në gjykat dosje 184 lidhur me përgjimet dhe shitblerjen e votave dhe gjatë zgjedhjeve lokale në vitin 2016. Seanca e parë gjyqësore do të zhvillohet me 15 janar, ku janë dërguar të pandehur 4 emra: Robert Aga, ish shefi policisë në vitin 2016, Drini Gjeçi, ish kriju arsimit, Nuri Meda, zyrtar njërën punës administrativ, Tomin dhe Hasan Hoti, njësia administrative lur. Ata janë marrë të pandehur për shpordurim detyre dhe kanosje të zgjedhësve dhe rrezikojnë të dënohen nga 1 deri në 7 vite burg. Gjatë kësaj seance, gjykata do të vendosë nëse do të kalojë dosja për gjykim apo jo, për të kryer hetimet më tejshme. Në këtë dosje janë marrë të pandehur edhe disa persona të tjerë mes tyre, kryebashkiaku aktual i Dibrës Dionisi Meraj dhe shtetasi Imer Lala, Arben Keshi, Bekim Krashi, Afrim Mikli, por është kërkuar dhe pushimi i çështjes. Sipas prokurorisë, këta persona kanë kryer vepra penale të shitblerjes së votës, po për pak të kalimit të afatit 3 vjeçar, vepra penale është parashikuar, ndaj nuk mund të merren në përgjegjësi penale. Dosja 184 kaloi të paktën 5 herë nga Dibra në Tiranë te krimet e rënda dhe para fundit në SPAK, por SPAK shpalli mos kompetencë duke i kërkuar Dibrës ta mbyllë këtë hetim. Dosja 184 konsiston në shitblerjen e votave që dyshohet se kanë ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve lokale në Dibër në vitin 2016. Kjo dosje sodhi debat politik deri në protesta kundër mazhorancës, duke bërë që opozita të akuzojë përvjedhje të votave e manipulim rezultati. Në përgjimet e publikuara nga mediat gjermane Bild, në përgjim ishte funksionar i lartë Partisë Socialiste, ministra të qeverisë, si dhe komunikime të vetë Kryeministrit Rama me vartës të tij edhe në qarkun e Dibrës. Gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit të organizuar ka caktuar masat e sigurisë për 23 të arrestuarit në lidhje me drogën e sekuestruar në Skrapar. Gjatë aksioneve që i paraprin arrestimeve janë sekuestruar 5.025 bim narkotike dhe 176 kg hashash i gatshëm për të trafikuar. Gjykata ka lënë në qeli 16 persona, ndërkohë që 4 prej të arrestuarve ja lënë arrest shtëpie dhe 3 të tjerë në detyrim paraqitje. Ditën e djeshme SPAK lëshoi 23 urdhër arreste, ndër të cilat dhe efektiv policie dhe zyrtar, të cilat akuzohen për pastrim parash dhe për kultivim kanabisi. Të 23 urdhër arreste u ekzekutuan nga policia. Ditën e sotme GKKO ka lënë në fuqi të gjitha masat e sigurisë për 16 arrestuarit nga operacioni Gjergova në Skrapar. Janë dhënë 16 masa sigurie arrest në burg, 4 masa sigurie arrest në shtëpi, 3 masa detyrim paraqitje. Mes tyre edhe 4 policë që shpërdoruan detyrën dhe konspiruan operacionin. Prokurorët Vladimir Mara dhe Altin Dumani i qëndron kërkesës për 16 arrestet në burg e pjesa tjetër detyrim paraqitje arrest shtëpie. Pasi njoftoheshin trafikantët të shkulin kanabisin brenda natës, e kur policia shkonte për kontroll, gjente vetëm gropa boshe, ndërsa 3 ose 4 ditë më parë nga avioni Guardia di Financia ishin fotografuar parcela me drogë. Gjithsej, janë dokumentuar 16 episode, duke filluar nga 20 gushti 2020 deri më 17 shtator 2020. Gjithashtu, nga bisedat e punojësve të policisë, vihet re se dekonspirimi ka qenë flagrant i çdo operacioni nga vetë efektivët. Këngëtarja e njohur kosovare Fjolla Morina është marrë pandehur nga prokuroria e Kuksit për akuzën e trafikut të armëve dhe municioneve kryer në bashkëpunim. Vendimi u mor pak ditë më parë nga organi i akuzës Kukës, e cila urdhëroi që Morina, i dashuri i saj fistiksyla dhe shoferi i këtij të fundit fitimuj, të akuzohen për veprën penale të trafikut të armëve dhe municioneve dhe jo për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve e municioneve. Këngëtarja e njohur kosovare Fjolla Morina, e cila kohët e fundit është shfaqur mjaft e lumtur në krahët e biznesmenit Fisnik Syla, rezulton të jetë marrë pandehur nga prokuroria e Kuksit për akuzën e trafikimit të armëve dhe municioneve kryer në bashkëpunim. Vendimi për marrjen të pandehur të Fjolla Morinës u mor pak këtë ditë më parë nga organi i akuzës Kukës, e cila urdhëroi që kosovarja Fjolla Morina, dashuri i saj Fisnik Syla dhe shoferi i këtij të fundit Fitimuj, të akuzohen për veprën penale të trafikut të armëve dhe municioneve.
municioneve dhe jo për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve municioneve. Lajmin për mbarjen e pandehur të tre personazheve të mësipërm konfirmohet nga burimet pranë akuzës së Kukësit. Kjo çështje fillimisht u dërguar në gjykat për akuzën e mbajtjes pa leje të armëve, por më pas gjatë zhvillimit të seancës paraprake, gjyqtari i çështjes urdhëroi prokurorin që të ndryshojë akuzat nga mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve në trafikim të armëve dhe municioneve. Pak ditë më parë, prokuroria e Kukësit u ka komunikuar akuzën të tre personave të proceduar dhe tashmë çështja kundër Fjolla Morinës, Fisnik Syllës dhe Fitimuit ka përfunduar në gjykatën e Kukësit. Fjolla Morina vijon të jetë në Kukës në masën e sigurisë arrest shtëpie. Gjatë kontrollit nga autoritetet e pikës kufitare në çantën e saj u gjetën dy pistoleta, njëra prej tyre çakmak, si dhe 23 fishek. Këngëtarja nga Kosova u arrestua bashkë me dy persona të tjerë me të cilët po udhëtonte. Fitimui, shoferi personal dhe miku i saj, biznesmeni nga Gjilani, Fisnik Syla. Fillimisht gjykata e Kukësit caktoi masën e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditor për të dy, por ata janë liruar 16 ditë më vonë nga qelia. Të nderuar teleshikues, kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë në takofshim.